është i vetmi fron i punuar i gjithë me dorë. Nuk e di që nga koha e mbretërve nëse dikush ka hyrë ta prodhoi gjithin me dorë. Në qendër ka diellin. Është dru masiv i gdhëndur, dru gështenje në mos gaboj, e veshur me tapiceri të rrallë që vjen nga Parisi, me pjesën e guaskës sipër, me Amadeus Palace logon e vendosur, ndërkohë që pjesa tjetër e gdhëndur është edhe kjo që nga masiv. Pra që nga trungi madh i gdhëndur, 2 dhitë që janë në anë, 2 dashët që kemi, janë shumë veçantë, janë të punuar në bronz me dorë. Çdo gjë është goditje e vogël me çekiç dhe shive. Edhe pjesa e sipërme, shive se si punohet e gjitha, edhe pjesa e poshtme ku dalin gjarprit. Shiheni 2 gjarprit, edhe pjesa e poshtme është e punuar me dorë, e gjitha ka të njëjtën formë, shiheni edhe dhinë tjetër, dhe mermeri i punuar i gjithi me dorë, i vendosur me dorë. Shiheni ku duket dhe lloji ndryshëm i mermerit. Ky është Portoro, një nga mermeret më të shtrenjta të globit, është i vogël, dhe kjo është e veshur me tapiceri franceze që ka ardhur nga Franca, do shërbej për foto Instagrami, duke u shndruar në një lloj simboli. Është punuar për 5 vjet në mos gaboj, 5 vjet punë për të realizuar të fron, i gjithi i bërë me dorë. Handmade.